për të dalë në prime. Sigur. S'ka lidhje më, a del në prime, a s'del në prime. Akuza prit tash se vjen avash avash. Dhe ka të bëj njerëzit që rrinë rreth e rrotull. Po, pra, po. Se, oho, po, po, pra kjo është. Edhe unë e kam akuzu Brikena që m'i ka vjedh cigaret, pra, që do me thënë kjo? Brikena të ka vjedh cigaret. Kanë qenë të Anxhelës. Jo, tuat kanë qenë, se ti ke pas dredhme, i dashur, se ajo nuk i pin dredhme, ti ke pas dredhme. Mua më vjen. Marrë dy kutia, po një kuti ishte e imja, që në po prime ju preve fare, kur është më interesante se jo. Ato, po, se nuk do të dëgjosh. Më ka qenë një person tjetër që i ka marrë tjera. Kam mësu gjenerali, kam mësu gjenerali, e? E kujt më? Gerti. Ti njerëzit që ta thonë n'ftyrë edhe këtë ulin ti nuk i don. Ti nuk i don njerëzit të tillë, sepse asnjë nuk të, jo nuk gënjej fare, ka fakte. Kam dasht fort, jena ul atje kur ke ba këtu si po delirante, të kam lënë një një flamur, një flamur të verdhë. Pastaj kur më akuzove aty o po zot. Po normal që do të akuzoj, sipas teje. Unë për një ditë unë krijova. A do me nigju? Mund të vish e thosh, Rogert, A e din se kjo bën një femnave? Me qetësi. Jo, ta kam thënë 1000 herë. Ti prap sot hyre. Po ti prap sot hyre. Njerëzit që bajnë si delirantë janë kot. Do të vëmë disa bikini aty te krevati që t'i mbash. Me qetësi, shnet mirupafshim. Do të vëmë disa bikini te krevati që t'i jo, jo. shikosh. Ti më provokove mu, unë i dola sfidës mirupafshim. Po të dole shumë, prandaj u preve fare ti edhe. Oh, nuk është e vërtetë. Oh. Avash, kujdes. Prandaj. Po prap sot hyre dhe ne do t'i japim, do t'i bëjmë dhuratë një disa, meqë e paske qejf. Dhe ty finished, misioni krym. Mhm. Ato të kanë lanë jashtë loje fare që ditën e tretë. Unë nuk kam qenë asnjë jo, me ato. Po jo, po aty u do të me u fokusu ti. Jo, unë nuk po rri fare me ato. Po nuk du pra, nuk du. Ja do të zezën asaj. Mirë, ti ja do të bardhën pra, po, kush je ti para meje? I kam thënë. Po ti po, po gjëm, ti si do asnjëni ti më, po i ajo, ajo, thjesht do me i bo furçe, kupton? Thjesht jam furçe duhet. Loj, aq bukur që ajo do rrim 5 ditë në krevat, e smurë, një ajo. Nuk kam ça t'i them, ja kam thënë edhe... Do vinë, shpejt. Okej, në qoftë se di pret, nuk është aspak faj im, është faj vet. Si të qysh kena me ja ba. Është faj vet, në qoftë se i ndodh. Unë i kam fol, unë nuk mund ta marr për dore dhe t'i them unë. Bombardoje deri sa të prishet marrëdhënia. Bombardoje. Ça ta bombardoj më? Çfarë ta bër... Po nuk mundesh. Ajo ka jo thënë. Po pra, nuk mundem. Po pra. Unë shkoj te chat show i saj, njoh për jetën e saj, aq. Patjetër, në qoftë se ajo do të dali keq, le të dali. Në qoftë se do jo, të po ulet, le të ulet. Nimoje. E kam ndihmuar, unë nuk kam hy këtu për lojën e saj. Bëj ça det atëherë, në qoftë se do me ul, okej, atëherë unë po ngrihem. Se ke hy po mbrapa, ti jo parën. Po pra, ja kam thënë, nuk më dëgjon, do të bëj si pas kokës, okej. Le të ulet, unë po të ngrihem. Nëse do me rënë shti, më zonjë, aty është qendra vëmendjes e jotja. Po pra, po ne këto ditë nuk kemi fol, se kemi qenë në zënka e sipër. Bjeri fort. Po ti do brenda apo jashtë? Ku të dush ti? Ne kemi qenë në zënka e sipër këto ditë, sepse unë kam kriju grupin tim. Mbërtiti gjenerali, e dhash kodin, bëj ça të dush, unë s'do të them po ty pra, që me ba. E di shumë mirë, ama unë këto ditë nuk kam qenë, nuk kemi folur fare, sepse Selina nuk do që unë të krijoj një grup. Për çdo person më thotë, mos rri me këtë, kujdes me këtë. Do me thonë, ça mendon ajo se... Kunata, i kisha gri të mirin, lene atë, në qoftë se s'do me nigju ajo, e kisha myt, e kisha Po e ka myt, ti më ke ndjek mua. E di pse, e di pse, e di pse, ti më pëlqen mu. Ça do që ke ba për mu, s'ka asnjë gja. Problemi është se ti ke një shpërthim që nuk e ka kush këtu. E di. Po pra, Po pra, po ti duhet mu fokusu te Miri. Po më se Kristi ka interesa tjera për ty. Ti duhet mu fokusu. Po. E di pse? Se Kristi do me i kput kokën vetë. Po normal. Miri është super i dobët për momentin dhe Miri po merr energji. Ti në qoftë se Ato dy bashkë nuk janë sa Kristi po pra, vetëm, edhe kanë inat po pra, se unë rri me po pra, Kristin, duan me më largu. Lena ma për ne ç'a thonë. Ti në qoftë se don për ta myt, ti shif mendimet e tuja, e gjitha edhe bjeri fort Mirit. Vetëm po normal, po pra, ai është se kjo tregon pastaj që o ja do të mirën asaj. Unë ja du të mirën, unë nga po pra, momenti i parë ja kam thënë. Mira është për të rrëzu Mirin, edhe se s'e kupton kjo. Kjo është në magjinë e Mirit, po. në sindromin e Stockholmit. Miri ka ardhur këtu për të vjellë Big Brotherin dhe i ka marrë peng, sidomos atë. Ajo është out, e marume për momentin, nuk din ç'a bota jashtë, ka rënë dashuri e gjitha tjera që vinë me dashuri. Dashuri s'e besoj, po është thjesht lojë, i vjen mirë që të jetë. Por unë nuk e di se si pranon disa... Afeksionohet. Po, ndoshta. Shife vetë kur bën me hangër dje, ai i rrin ngjit. Dhe kjo si thotë, o zotnia, a ke mundësi? Rrin 2 metra? A kupton?